Shoqëria civile ju bashkua tentativës për shuarjen e flagëve të zjarrit që kanë mbërthyer komunën Prisk dhe rrezikojnë parkun kombëtar të Dajtit. Me mjete rrethanore, aktivistët janë përpjekur të ndihmojnë banorët e zonës dhe zjarrfiksit, ndërsa ambientalisti Sazanguri i bëri thirrje autoriteteve të ndërhyjnë sa më parë, duke i dhënë fund sipas tij gjumit të tij zgjatur veror. Në vlerësimin e aktivistëve, dëmet që po shkaktojnë zjarret në Shqipëri kanë kosto të madhe, por ashtu edhe financiare. Gjithë informacioni është i freskët që gjoja parku i Dajtit apo zona e Dajtit në Prisk është në shuarje, është vetëm i vatër e nxehtë, ndërkohë sot është në flak. Thuhet Dajti është gjithë Shqipëria në flak. Ndërkohë që shumica e qeveritarëve që ne komunikuam dhe në telefon janë akoma me pushime që quhen pushime letargjike të zgjatura. Kur një fidan është 5.000 lek, po edhe fidani më lirë mund të jetë 500 lek të vjetra, shumëzoj 1.000 pem që ka një hektar, shumëzoj për 600 litra ujë që mban një pem, që prandaj faktura është zinxhir. Prej disa ditësh zjarri në malin e Priskës po djeg pyet dhe shkurret, ndërsa ndërhyrja ka qenë e vështirë për shkak të terrenit të izoluar.